Sistemi Europian Informacionit për Zjarët në Pyje, FFI, njoftoi se në Shqipëri nga data 1 janar 2024 deri në ditën e sotme, më 15 gusht, janë ndjegur gjithsej 29.143 hektar me pyje, por si pas këti burimi, vetëm gjatë javës së fundit në Shqipëri, janë ndjegur nga zjarët 2.390 hektar pyje dhe kullota. Që nga fillimi i vitit, sistemi satelitor i monitorimit i Bashkimit Evropian ka vërejtur 1.159 anomali termike në teritorin e Shqipëris, 410 anomali termike janë regjistruar vetëm gjatë javës së fundit, me rritën në krahasim me një javë më parë, çka flet për rritjet e temperaturave me ndikim në situatën e zjarreve në sipërfaqet pyjore. Për shkak të vatrave të shumta të zjarrit në pyje dhe kapaciteteve të kufizuara për shurën e tyre, gjatë muajit korrik dhe gusht, Shqipëria aktivizoi dyherë mekanizmin evropian të mbrojtjes civile. Në muajin korrik Shqipëria mbështet me një avion të ardhur nga Italia, ndërsa një ditë më parë, në bazën ajrore të Kuçovës, arritën nga Rumania dy avion për shurën e vatrave të zjarreve në pyje. Sipas Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin, janë regjistruar më shumë se 40 vatra zjarri, duke shënuar një nga ditët me intensitet të lartë të zjarreve në pyje. Aktualisht mbeten aktive 10 vatra zjarri.